Mirëmëngjesi Agnesa, mirëmëngjesi për gjithë shikuesit. Sot do të flasim rreth zjarreve që ka ndodhur në Kosovë, në kryeqytet më saktësisht, dhe këtu afër kam Mal Gashin nga brigata e zjarrfikse të kryeqytetit, me të cilën do të flasim më gjerësisht. Faleminderit i nderuar shumë për kohën. Faleminderit shumë juve. Tregona fillimisht se si kanë qenë këta muajt e fundit, pra sa i përket punës juaj si zjarrfikës. Fillimisht ju njoftoj që këtë vit, 10 mujurin, ne kemi pas numër të intervenimeve tepër të madhe, ma shumë se çdo vit tjetër, vetëm për 10 muaj. Pra në këta 10 muaj të këtij viti, gjithsej kemi pasur 2723 intervenime, që në raport me vitet e kalume nuk e kemi kalu 2367 që kon viti 2023, krejt vitin, dërsa në këtë vit kemi pas një numër jashtëzakonisht më të madh të intervenime, vetëm për 10 muaj kemi pasur 2723 intervenime, e aty llojit e intervenimeve mo dijen të cilat marrëm pjesë, si në zjarre fushore, si në objekte, në zjarre në automjete, por edhe në intervenime teknike që marrim pjesë në aksidente të komunikacionit, në vërshime këtë vit nuk ka pas, por zakonisht edhe në vite tjera, edhe në intervenime shërbime. Pra, përgjithësi, ky vit u kon një prej viteve më të mëdha, me numër më të madh të intervenimeve, që prej kuri ekziston ky shërbim, e që mendohet që është prej vitit 1947 dikon, që është themelu ky shërbim. Pra, është numri më i madh i intervenimeve në histori të këtij shërbimi. Shpresojmë që të zvoglohet pra dhe numri intervenimeve, numri zjarreve, po të tregona se cilat kanë qenë shkaqet e zjarreve. Zakonisht me shkaqet e zjarrit merren inspektorët e ulëmtimit të shkaqeve të zjarrit, fusha jonë është reagimi, pra në përgjithësi na morëm pjesë vetëm për reagim, ndërsa për shkaqet, për çka ka ardhur deri te zjarri, zakonisht merren inspektorët e parandalimit, pra nuk është fushë mbulojnë ana, është fushë inspektorëve, por çka duhet të ceki edhe një diçka është që në këtë vit kemi pas një numër jashtëzakonisht të lartë, e këtë numër e kanë ngritur shumë numri i zjarreve fushore, pra gjatë sezonit të verës. Asnjëherë nuk kemi pas në një numër aq madh, për shembull vetëm në gusht ne kemi pas 533 intervenime, që kon numër i tepër i lartë në krahasim me vitet e kaluara. Pra, edhe për zjarre fushore, se tash shumica e njerëzve na thojnë që tash u kry vera edhe i kanë rrotë temperaturat, nuk keni intervenime. Shërbimi i zjarrfikës dhe shpëtimit, çdo sezon i ka intervenimet të cilat kryhen, e që janë numër të lartë. Unë shpresoj të jenë numër sa më i vogël, qoftë verës, qoftë dimrit, por s'duhet të harrojmë se janë kanë zjarre fushore numër i lartë, nuk do me thonë që nuk kemi me pas edhe në sezonën e dimrit, sepse në sezonën e dimrit gjithmonë rreziku është ende më i lartë se sa në zjarre fushore malore. Unë nuk po them që nuk janë të rrezikshme aty. Edhe aty si vjet edhe ju i keni pasqyruar se sa të rrezikshme janë ku janë rreziku edhe jetat e njerëzve drejt për drejt. Por direkt që rrezikohet jeta e njerëzve, sidomos në sezonën e dimrit, janë sepse nuk kemi bëjmë me zjarre fushore në për fusha e në për mole, po direkt kemi bëjmë me jetën e njerëzve dhe prunën e tyne, e që janë banesat, shtëpiat, lokalet e ndryshme, depot e ndryshme, pra rrezikohet drejt për drejt jeta e njerëzve dhe e pasurisë së tyre. Secila sezon i ka karakteristikat e veta, po shpresoj që të kemi numër sa më të vogël të këtyre intervenimeve. Tregona një rast me që jemi në këtë sezon pra që ka ndodhur që e theksuat shumë mirë që gjatë verës keni pasur me rreziqe pra me zjarre fushore, tashmë domethënë në vjesht dhe dimër me objekte të ndryshme. Tregona ndonjë rast që është dashur të intervenohet më shumë nga brigata e zjarrfikësve? Çfarë kohëve të fundit? Ju e keni kanë dëshmitar që ne kemi pasur për shembull të kullat e arabëve, në msherë, janë konë kulmi i banesave, e kemi pas të parku i qytetit, edhe ka intervenimet të ndryshme në për shtëpia dhe banesa,
kanë edhe probleme në pajisje elektrike, pro dy i kemi pas këtu të mshiri, një konë në kolum, një konë në garazha, po drumet poshtë, edhe që ju konë pak ma serioze, se tjera, se ka numër të madh të tyre, për shembull, vetëm muajin e kaluar i kemi pas mbi 200 intervenime. Po kjo nuk u konë me numër sa i përket zjarreve fushore malore. Mirë, po rreziku konë shumë më i madh, sepse aty ku ka zjarre në përbanesa, drejt për drejt atakohet jeta e njerëzve. Pra, sigurisht që rëndësinë më të madhe e ka jeta e njerëzve se sa çdo gjë tjetër. Mirë, po mos e anashkalojmë, sepse edhe pasuria është diçka që ka vlerë për neve për secilin. Pra, këto zjarret në sezonin e dimrit paraqisin rrezikun hala më të madh e më të shtuar se sa zjarret fushore. Puna juaj dëshmon edhe shpëtim jete. Tregona pak a shumë në këto intervenime, sa është vështirë si ekip, domethënë, të intervenoni. Keni automjete të mjaftueshme, keni pajisje të mjaftueshme? Sa i përket brigadës së zjarrfikson, ne i kemi cek vazhdimisht që 2 qeshje i kanë mungesë. I na kanë shumë më pak se që duhet me kanë. Ato ju kanë automjetet edhe numri i zjarrfikësve, numri i të punësuarve. Fatmirësisht në këtë vit në mars jam pranuar 26 zjarrfikësa të ri që na kanë ndihmuar shumë edhe për verë, edhe e ka freskuar edhe i ka dhënë energji të re shërbimit tonë. Kjo nuk do të thonë që është plotësuar krejtësisht standardi, por kjo është e mira që vitin e ardhshëm do të përgatitemi prapë për me punësuar edhe zjarrfikës të ri, sepse duhet të bashkëpunojmë me komunën dhe me agjencinë e menaxhimit të emergjencave, edhe është konë hap shumë i mirë që në këtë vit jam punësuar 26 zjarrfikës të ri, ndërsa sa i përket automjeteve na si numër i kemi të mjaftueshëm, por problemi është që është vjetërsia e tyre. Kur janë të vjetra ato të paraqisin edhe probleme teknike. Megjithatë, gatishmërinë të cilën e kanë kallëzuar zjarrfiksat e tonë që kemi ne shumë kohë kemi ne të mobilizuar vazhdimisht për të reaguar, sepse nuk u konë ideja që të mbulojmë vetëm komunën tonë, se brigada profesionale e zjarrfikës dhe shpëtimit përveç Prishtinës si zonë të përgjithësisë ka edhe komunën e Uliçit, Fushkosovës edhe Graçanicës, por kemi quajtur edhe ndihmë shumë në komuna tjera, për shembull në komunën e Lipjan, në komunën e Podujevës, Ferizoj, kemi quajtur edhe në Mitrovice, në Stoge, se gjithandej nuk u konë që u konë një sezon e ngarkuar vetëm në këto komunat të cilat i mbulojnë, por gjithandej Kosovës ka pas numër jashtëzakonisht të lartë të intervenimeve, edhe kemi ndihmuar edhe në drejtim. Ndërsa sa i përket vjetërsisë të automjeteve, ato sigurisht që në paraqisin problem sepse kanë defekte teknike, e sidomos kur përdoren në zjarre fushore malore, sepse ato janë terrene të tilla. Nuk janë për shembull sikur me shkuar në brendësi të qytetit, ku janë rrugë asfaltume, janë të gjitha, sikur me shku në përmolja në përkudra. Megjithatë, edhe janë të vjetra, edhe sigurisht që paraqisin probleme teknike. E mira është që ka fillu edhe Agjencia e Menaxhimit të Emergjent që të investojnë në automjete. Sigurisht që kjo kosto e madhe buxhetore, se Agjencia e Menaxhimit të Emergjencave investon për krejt Kosovën, nuk investon vetëm për një njësi. Prandaj janë në procedurë 5 automjete të reja që kanë marrë. Kjo nuk do me thonë që vinte na, sigurisht që i ndojnë aty ku është më prioritet që s'kan më hiç se sa na, edhe komuna në këtë drejtim ka bo në ndarje të buxhetit, atë so ka mujt edhe ju ka dhënë hapësina, e kemi në tenderim edhe një automjet të ri nga komuna e Prishtinës që do të investohet. Kështu që e mirë është që kanë filluar të lëvizin zonat pozitivisht, edhe po shpresojmë që gradualisht të zaventësohen këto automjete me automjete dhe pajisje të janë. Ndërsa sa i përket pajisje përcjellëse teknike, i kemi të gjitha. Normalisht që edhe këto pajisje tune po evoluojnë me kohën, me teknologjinë e re. Tash ajo është kosto të shumë so kemi me mujt me arrit, me përcjell hapa sope qysh teknologjia me vazhdu edhe na. Por megjithatë për atë pjesë jemi mirë të konsolidum, ndërsa tash që e kemi prioritet e që duhet të fokusohemi është të munduhemi të dojmë buxhet
për të investuar në automjete për mi pru automjetet e reja, se edhe ashtu është koste edhe mirëmbajtja e këtyre automjeteve të vjetra, është koste e madhe, kështu që më mirë është të investojmë në automjetet e reja, e kosto e mirëmbajtjes jetë më e vogël se sa këto automjetet e vjetra e kostot e jetë shumë lartë. Nderuar, faleminderit shumë për kohën dhe krejt informatat që ndat me shikuesit tanë. E ne urojmë që të keni pra kushte sa më të përshtatshme për punën e juaj. Faleminderit shumë faleminderit. Tash numri i intervenimeve është më i vogël, që thash edhe më herët. Mirë, po kjo nuk do me thonë që nuk i kemi njerëz në jetë rrezik kur ka në zjarret dimërore. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E shikues të dashur, tash është koha ta ndjekni recetën e Lindës.